Për shenjën grafike, Palelim të posaçëm kam për bashkëpunëtorët e këtij edicioni, Burhanin, Linditën dhe Shpendin, jo vetëm mbështetës, por edhe artistët e njohur që e pasqyrojnë këtë ekspozitë me botën e tyre të brendshme artistike. Herë në zhvillimin e shenjës grafike shqiptare. Mbështetjen e Bashkisë Fier dhe Drejtorisë së Artit dhe Kulturës, duke vijuar më të hershme të shprehjes vizuale, paraqitet këtu. Me realizimin edhe konkludimin e kësaj ekspozite, që është edicioni i 10, mendoj se e ka përmbushur misionin e saj, duke arritur në 10 edicione të tilla shenjë grafike. Dhe Fieri tashmë është kthyer në një qendër, të themi, që e kultivon këtë zhanër, duke filluar që nga vetë unë, jam vetë grafist, mësuesi lëndës i grafikës të Liceu i Fierit, edhe vetë galeria që i mëshon, të themi, ekspozitës së grafikës, duke ftuar artist, jo vetëm shqiptar nga gjitha trevat shqipfolëse, por edhe ndërkombëtar.